Tani, kjo ishte një sëmundje që nuk është e njëjë nga njerëzit, por e rëndësishme është që ishte shumë problematike dhe po të zinte, do më dhe ishte shumë, është e vështirë. Temperatura ishte shumë e lartë, mua më arriti dhe në 20, i le me 3-4 ditë nuk më ulej fare si temperaturë. Pastaj, kjo më detyroj, më ngriti dhe diabetin shumë, dhe më detyroj që dikja në Tiranë, në spitalin në infektivë. Aty pastaj, ndojmë nga të një javë atje dhe o kjo të suam, dhe sa përfunduam. 14 ditë të plotaj në një unë, bashkë me fëmijë të familje të tira. Pavarësi që isha vetëm unë fëmija dhe nusë e me kjo ndruan të mbyllë në karantinë, në shtëpi. Unë një kisha dhomën time personale, aty do në shërbimi bëhe, po normal. Në si gjithë të tjerë. Kurimi, duke me doktoresh në lagjeve, e mi lidhur gjithmonë, ajo nga ka dhe ato kurat e saj, që ipin për Covidin, por me gjitha dhe, punën më të madhe u pëtë infektivin tira. Tani, konkretisht, ato gjilpëra ishin të shumëtat, më të shumëtat ishin gjilpëra, tani, se gjilpëra kjena dere, edhe neve nuk është e, nuk atë dini memri. Por, efektin e dhanë, në kryet e 3-4 ditëve, efektin e dhanë. Temperatura ullë, unë u kjetësoa. Jo, mua thjeshtë pata ditë këputje trupi, mos fuqi, edhe një temperaturë e letë 37 gjusë, ditë e parë që ndjeva. Duke menduar të gjitha që kanë blerë me ilaçe, me vitamina, me kjetësusa, diku të 450-500 mil lekë. Jo, dërë tani jo, s'na ka thënë, nuk kemi asnjë lloj informacioni.